Një dua e thjeshtë. Kjo vlen për krejt, e thashë dhe xhumanë tjetër, për beqarët, për të papunët, edhe për ata që s'kanë banesa edhe shtëpi. Bënja këtë dua. Pse e them këtë? Ai tha, o Zot, unë kam nevojë, edhe shumë dua e bukur, interesant. Morishti t'i renditish Zotit dy rreshta, edhe pse Zoti nuk mërzitet. A be Zotit mund t'i lutesh me një libër me 2000 faqe. Allahu s'mërzitet. Ndëgjon, ndëgjon, ai është dëgjues. Es-Semi, El Alim, ai ka këto emra, dëgjuesi, i dituri. Ai e din edhe rreshtin e fundit të faqes së 2000 çfarë do lexojsh ti. Ai ka qejf ta ndëgjojë zërin tënd. Edhe Musa alayhis salam çfarë tha? O Zot tha, unë kam nevojë për çfarëdo që të më japish. Kjo e bukur shumë është. Kjo vlen për krejt ne që jemi dembela në dua. Se ka edhe dembela. Ka që bëjnë dua, o Zot ruma familjen, stop. Shko. A se ka ka. O Zot, bënja shefit me në një 2-3 mijë euro të më hipje rrogën. Edhe shko. Ani, s'ka lidhje. Ama më mirë, e di që një është, që i përmbledh krejt të dëshirat tuaja. Tona, timin, krejt. Thuaj, o Zot, kjo është dua kuranore shumë e bukur Allahu, pse ka përmend Kuran? Se si rast ka kalu para 3500 vjete, çfarë duhet ta përmendje? Ti të mëson edhe mu si të lutesh. O Zot, unë kam nevojë për çfarëdo që të më japish nga të mirat, kuptova. E sheh? A me pyet mendjen tënde ti për çfarë ke nevojë, për krejt ke nevojë. Për çfarë s'ke nevojë, për krejt ne kemi nevojë. Për ne kemi nevojë për çdo gjë, ne kemi nevojë edhe për një frymëmarrje të rehatshme, që s'paguhet me miliona. Ne kemi nevojë edhe për një buzëqeshje, ama buzëqeshje tamam jo artificiale. Ne kemi nevojë për një 5 minuta ta ndjesh veten kurse asnjë gajle s'ke në dynja. Në Japoni ka qendra zyra, zyra ka, Për të çu të qeshish. Ma ato s'un qeshin. S'un e këtë e kanë problem qeshin. Qeshën nga pak, e pagun edhe shkon. Shihni. Ne kemi nevojë të qeshim. Ne kemi nevojë të qeshim. E Allahu këto recetë na jep Kuran. Çfarë thotë? Ta tregon duan e Musës që e boni ndër hije. Shikoni çfarë duaje bën. Ndër hije ishte. U ndihmoi vajzave të Shuajbit, u kthy, u ul në hijen asaj peme, druri, edhe çfarë tha? Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir lillahi al-Fatiha. O Zot, tha, unë kam nevojë për çfarëdo që të më japi. Sa e sosi dua, sa e sosi. Ja vjen një vajzë.